Unë e shikoj pak ndryshe, ndoshtë edhe në mesyrën e avokatit, në të drejtën, po procesin duhet ta shikojmë në total, pra nuk shikohet vetëm në seancën e sot. Më sot ishte, po themi, janë bisedime përfundimtare, dhe normalisht ishte radha e prokurorisë që do të jepte, po themi, pretendën ose kërkesën e saj në lidhje për dënimin. 2 vjet e 6 muaj, është, kam tjetër mendim që tha dhe Ferdinandi, në rast se i kanë rënë në mes, po themi, duke qenë se është 1 deri në 5. Por, për mendimin tim, nëse do merresh pak më thellë, sepse unë i qëndroj absolutisht gjithë atyre situatave që tha Ferdinandi, në kuptimin që gjithë ne i dim ose dihem botërisht, por siç duket zoti Beleri për ato vepra penale që citoi, i ka shpëtuar drejtësisë. Dhe duke qenë se ai vjen me një certifikat penale në këtë gjykim i padënuar, pozicioni i tij juridikisht në kuptim është i rrethan lehtësuese. Po. Pra këtë duhet ta themi. Dhe duke qenë rrethan lehtësuese, normalisht dënimi mund të ishte edhe më i ulët. Ajo që kërkesa për dënim, se nuk është dënim. Pra kërkesa, po flasim gjithmonë kërkesa, sepse nuk dim se çfarë do të ndodhë. Nuk dim gjykata dhe mund ta Nga në gjykatës. Po gjasat janë që do dënohet, pavarësisht nga kjo. Pjesa tjetër që është shumë e rëndësishme është fakti që ai penalizohet më tepër për faktin që ka shkuar me gjykim të zakonshëm, pra nuk përfiton as nga ulja e dënimit 1/3 nëse do kishte kërkuar gjykim të shkurtuar në rastin konkret. Por jo vetëm kaq, ata ankohen ose mirë themi palëmbrojtë, ankohet që procesi nuk ka qenë në rregull, në kuptimin që nuk janë marrë ato dëshmitar që ata kanë kërkuar, sepse një gjykim të zakonshëm normalisht do duhet ta provosh. Po. Prokuroria normalisht ka thërritur ato që ka menduar si dëshmitar për të provuar akuzën, ndërsa pala tjetër do duhet që minimalisht për mendimin tim disa persona të cilët mund të kishin të dhëna detaje, fakte në lidhje me situatën, që mund të kishte kjo ka qenë një rast izoluar apo kjo është bërë në mas e shumë aspekte të cilët mund të ndikonin fatikisht në pyetja është në raste të ngjashme ka patur kërkesë më të zbutur nga prokuroria? Dhe besoj që po. Ka patur. Që në raste të tilla si ka qenë? Ka qenë një vit e 6 muaj. Po. Kjo është një vepër penale që nuk parashikon në, le themi, gjobën, ka gjithnjë në çdo rast ka dënohet vetëm me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Okej. Okay. Pastaj pjesët e tjera të rrethana lehtësuese të nenit 48, dhe rrethana të rënduese të nenit 50 janë të gjitha që merren parasysh pastaj nga gjykata në dhënien e dënimit. Për mendimin tim, pjesa nëse ka qenë një proces i rregullt apo ligjor, normalisht do të merren aktet, do të shikohet që çfarë, po themi, është mohuar në këtë proces. Pikërisht padres mbrojtëse që nuk arriti dot, ose mirë themi u mohua nga gjykata, se mund të ndodhë që bëhet një kërkesë procedurale dhe është rrëzuar nga gjykata. Dhe normalisht kjo mund të jetë shkak për ankimin. Kupton kjo është. Gjithsesi telenovela Beleri besoi që mund të shkojë deri nga maji për të mbyllur përfundimisht paktën në aspektin legal, derisa të kemi vendim edhe të formës prerë. Besoi. Deri në maj edhe apeli mund të shprehet, pra gjykata e faktit kur mund të shprehet për këtë? Qysh në seancën e ardhshme. Që mund t'i japi vendim. Jo mund t'i japi, duhet ta jap. Në momentin që do jetë në momentin që seanca është 28 shkurt, pra këtë muaj. Në momentin që mbrojtja do japi, po themi bisedim argumentat e saj, se çfarë kërkon në rast konkret që ka shkuar me pafajësi normalisht, me një hershmëri e dhënës së vendimit penal është absolutisht është detyruese. Në rast konkret do të gjykata do të ndodhë këshillime më pas do të rihiqet dhe do të japë vendimin. Kështu që nga ky moment pastaj do duhet zbardhja e vendimit, dhënia e fatit 15 ditë nga momenti që merret vendimi i rastësuar dhe nga ky moment në momentin që do të jetë në apel, unë besoj që jo më shumë se 2 muaj diçka e tillë. Okej, okay, ndërkohë sepse gjykata e apelit posaçëm nuk ka atë ngarkesë që ka apeli juridikson të përgjithshëm. Edhe një pyetje avokat, në rast se ai dënohet në shkallën e parë, ai gjithsesi prapë nuk e humb. Përsëri nuk e humb mandatin, pra duhet në formë prerë. Në mënyrë absolute.